Do të shkojmë edhe njerë drejt për drejt tek Festivali i Arkitekturës që po zhvillohet këtu në Tiranë, ka marrë fjalën arkitekti njohur Winy Mass. Për të festuar paksa. So what then? Një pjesëmarrje që po lindste, po shfaqej. Çfarë mund të bëni më pas? Flasim për dështime e bukurie. Kemi një qendër tregtare dhe me beton bë 25, nuk bëja do strukturë. 2 metra ishte kufiri për të bërë. Pra e bën dhe ndërkohë të krijohet. Pastaj mund të ecesh dhe të lëvizësh në këto harqe që janë bërë me xham të ricikluar. E vërteta në fakt që ndryshe, kur u ktheva 2 vjet më vonë, pash të tabetash. Po ndërtojnë pa ne. Ndryshuan pak sa gjërat, shkallët ishin ndryshe, ndoshta interiori ishte ndryshe dhe kishte sjellë diçka që nuk e kisha imagjinuar. Edhe kjo është pjesë e lojës. Kjo nuk do të ndodhë. Çmim për klientin më të mirë, ide shumë e mirë, për be on board next. So what's next then in this enterprise? Let's have we do it differently. Next. Çfarë bëjmë ndryshe më pas? Role, a mayor came into position and tried to design this next. Kryetar bashkie mori detyrën dhe kërkoi të riprojektonte shtetin. Çfarë mund bëni më pas? As like a stack of houses on top of each other to form each community and a totality the map of Albania. Next. So it was this living together what was celebrated. Pra, le të jetojmë së bashku, ishte ajo që u kremtua. Por edhe klienti dhe tha, jo, është shumë, nuk e bëjmë dot. Ndoshta tani mund ta bëni, po modest ta ktheja. Po më pas on the horizon, much more rational. But next, kjo ndërtesë giving hopefully a space where you could meet and where you can form next some kind of togetherness between the people that can bring the wine to the neighbor. Next. Ndoshta njerëzit që mund edhe të shkëmbejnë verë me komshiun. So happy to see next. E qua më tej dhe më erdhi shumë mirë të shoh, u deshon 4 vjet për ta ndërtuar. So go further with it a question. We witness this and I still want to explain to the students dhe dua tu shpjegoj studentëve dhe ndërtuesve çfarë ka ndodhur. Should we break it down? Ja kjo ndërtesë rezistente, a duhet ta shemni? Duhet të festojmë. And in the parliament it was decided to live with it next. So how can we go over? How can we access it? How can we facilitate schools in it? Si ta të kalonim, si të mundësonim që të kishte shkolla, të bëhet një strukturë e hapur, që në fakt e të kalonte të shkuarën. Është një pikë krenarie për të premtuar momente të qenit bashkë, brenda dhe jashtë. Next. And squatted by this program, and then next celebrating the park that is around, continuation of the forest. Kremtuam edhe parkun përreth. Në fakt, kultivimin e bibësisë që u bëma nga kolegu im përreth. Pra, është pranuar, për 20 vjet mund bësh gjëra dhe mund marrësh reagime për çfarë mund bëjmë tani. Në fakt është e për të qeshur sepse në të njëjtin moment që ne bëjmë këtë ndërtesë, njerëzit flasin për Europën dhe unë dashuroj Europën, larminë e saj, si mund të kontribuojmë. Në fakt, këtë e kemi thënë në një leksion në Londër. Mbretëria e Bashkuar është jashtë, Tirana ka ardhur, ndërkohë që më urryen për këtë, sakrifikova pjesën e një pjesë karrierës time për shkakun tuaj. Çfarë bëjmë pastaj? Organizoni samite dhe shihni mrekullinë të shohësh gjithkënd të ndaj gjithë këtë hapësirë. Pastaj I think as an architect, urbanist, a good thing. How can we contribute to Europe? And even the ones that are not part of it, can maybe come in next. E se si dhe ata që nuk kanë pjesë, mund të hyjnë në të. Çfarë mund të bëjmë për të hedhur hapin tjetër? Tjetra. Shumë gjëra po ndodhin, një hartë e re dhe këtë kemi bërë si kontribut për të shkuarën. Dhe në fakt është hapur për pak janë. Normal building and next you start to break it down, scaffolding in 3 months time. So there's another way of opening next. Ka një tjetër mënyrë që krijon një hapje. The Giro is a kind of like, okay,
premtojmë dhe këtë hapësirë, ndoshta ka një sfond për të menduar dhe për të shkuar. Jo të gjithë dhe ju pëlqen, e di. Në fakt, kuraja është të kesh gjithmonë pikpyetje, ne nuk jemi këtu për t'ju bërë qefin të gjithëve. Jemi këtu për të gjetur rrugët tona. Mund të thoni që është o gabim ose çfarë kontributi identiteti në Europë. Dhe kjo është Europa. Unë jam ndryshe në Holandë nga ju. Dhe mua më pëlqen kjo gjë. Dhe ajo çfarë më pëlqen atje shkoj. Dhe kjo ndërbarësie është ajo çfarë duhet të krijojnë. Çfarë vjen më pas me këtë katalog, me këtë koleksion të mrekullueshëm? Nuk duhet një plan urban, duhet të bësh një ndërtesë dhe pastaj një tjetër. Fillon të vjen me idenë që duhet bëj një gjë më të bukur. Vim këtu jo për të kopjuar, po për të qenë origjinal, për të qenë aventura e shpikjes. Kjo është kremtimi. Dhe po kështu të kemi këtë shesh kaq të bukur të rrethuar me dendësi të re. Tjetër, kjo ka ndodhur herën e fundit. Dhe kjo ëndër vjen si vetëmi slogan që Jedi përmend edhe sot e që u thellua më shumë nga fjalimi yt sot. Pra çfarë bëjmë? Po premtojmë Shqipërinë 2.0. Po çfarë do të bëjmë në momentin që kuptojmë që është ky variant 2.0? Imagjinoj që keni nisur këtë ndërmarrje për të thënë që Tirana është e rëndësishme, mos u ndalni, sepse vetë shtrirja nga këtu deri në Itali është diçka të cilën duhet ta përballojmë për të gjetur vendin brenda këtij koleksioni mund të jetë hapi tjetër. Dhe shtojmë kësaj aventure, të imagjinojmë ndoshta që pas Skënderbeut të bëjmë një vepër që kremton këtë kusht dhe që bashkon ato që janë miq të kohës tonë, apo veçantitë e kohës tonë. Dhe pastaj këtu mund të kemi diçka të tillë të bëjmë. Dhe të vazhdojmë. Ndalemi këtu, kjo të thotë që duhet të kërkojmë të paguajnë pak. Pra, kjo nënkupton veri ju perëndim lindje, le të mos harrojmë edhe bregdetin. Do bashkë në atë vend aty nuk mund të bënim që të na udesh, që ta çonim sipër grykës për ta mbajtur të lira të hapësirë. Trajtimi i bregdetit tuaj meriton shumicë natyrore dhe një ndikim të kujdesshëm. Dashuria për parqet natyrore është e mrekullueshme, mos e shndrroni thethin në një durrës të dytë dhe natyrisht duhet parë edhe harta e bujqësisë, keni një thesar ujor. Ngrini këtë gardh shkurresh midis në mënyrë që Toskana të vi këtu. Imagjinoj këtë lloj ëndre që lind në peizazhin tuaj. Imagjinoj edhe që sistemi ujor këtu është kaq i kujdesshëm sa që ndërtesat mund të ndihmojnë, sa që edhe qilarët apo vëtrumet tuaja mund të ruajnë në sipërmarrjet e tjera dhe mund të ndërtoni një qytet mbi to. Imagjinoj vërshimin e energjisë diellore në këtë vend, në mënyrë që pamja fytyra e Tiranës jetë krejt ndryshe. Ndoshta ka ardhur koha që të mendojmë për një lidhje me shpejtësi të madhe me botën. E për ta përmbyllur, shpresoj po kështu që ky është momenti për të nisur një edukim të ri. Tashmë jo vetëm të huajt do ta bëjnë këtë, por është brezi i ri. Bëje në shkollën tuaj këtu dhe shndrojeni në një Harvard dhe më të mirë. Faleminderit shumë.